Për Partinë Demokratike, premtimi i datës 20 tetori kryeministrit se ditën e përfundimit të afatit të regjistrimeve në universitete do informonte mbi gjendjen e çdo fakulteti, ishte vetëm mashtrimi i radhës. Sot është data 28. Jo vetëm që asgjë nuk është mbyllur, por ende mijëra tri janë pa zgjidhje për vazhdimin e universitetit. Sot, pikërisht në ditën kur Edi Rama duhet na ballafaqonte me të vërtetat, në fakt ka lajmëruar shtyrjen e procesit regjistrimit, duke treguar edhe një herë dështimin dhe paaftësinë e tij si dhe të linditës së tij. Për kreun e departamentit të arsimit pranë Selis Blu Luciano Boçi, kryeministri nuk e kupton dot shqetësimin e maturantëve, pasi nuk kupton atë që vetë propagandon, meritokracinë. Mira maturantë e humbën të drejtën e studimeve, sepse Edi Rama, si që ka zakon, ndryshoi rregullat e lojës, ndërsa ajo ishte në fund. Mira trive ju ndërpre e ëndra në mes, për të vijuar studimet në degët e preferuara si pas meritës së tyre. Edi Rama e ka të vështirë ta kuptoj meritën dhe preferencën e maturantëve, sepse vlerësimi i tij ka qenë dhe është gjithmonë në bazë të preferencës personale. Modeli i tij janë kriminalët dhe trafikantët. Për këtë arsye, Edi Rama nuk e kupton dot shqetësimin e maturantëve ekselent dhe ankthin e familjeve të tyre. Deklarata e demokratit Boçi vjen pas shpalljes së Ministrisë së Arsimit për ndryshimin e datës së afatit përfundimtar për regjistrim në universitet nga 27 tetori në 1 nëntor.